A minha expressão dita é que esta personagem não iria nascer por aí. Este simbólico, ou seja, mascota é Time to Eat, do da Shikoni, na digita venda turística, que tem lidia me ushimin, dhe, qo se Shikoni aty pranë, nëzitoni që bëni foto, sepse gjithë foto do përfundojnë online. Time to Eat është aplikacioni që do të për juve të kuptoni se ku hajt më mirë dhe më lirë, dhe mbi gjitha, nuk ja fut njeri me shmimet.